الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا وأكرمنا بخير رسله وشرفنا بخير كتبه وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وأعظم معروف تأمر به توحيد الله في العبادة وتنهى عن المنكر وأكبر منكر تنهى عنه الإشراك بالله في العبادة وتؤمن بالله وما جاء عن الله على مراد الله وتؤمن برسول الله وما جاء عن رسول الله على مراد رسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة النصح المبين وحذرها من التفرق في الدين وأنذرها من البدع والمبتدعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين أعمق الأمة علما وأعظمهم لها نصحا وأصل بهذه الأمة في التمسك بالسنة والزجر عن كل ضلالة وبدعة وسلم تسليما أما بعد تجيف الأفدنيمة تقين الله إتسيلي نايب لتسوي نيفة فين نايب رسوسي نيفة ميرسين زيادي پر ني إسلام سيفي Në nderoj neve me më të mirin prej të dërguarve të ti, në fisnikëroj me më të mirin libër nga librit të ti, dhe në bëri neve popullin më të mirë që ka dalë për njerëzit, i cili urdhëron për mirë, ku e mira më e madhe për cilën urdhëron është veçimi Allahut më adhurim, dhe ndalon nga keqa, ku e keqa më e madhe ndaj të cilës ndalon është të bërit shok Allahut më adhurim, si dhe beson Allahun dhe në atë që ka ardhur nga Allahu, ashtu si kur se dëshiron Allahu, po ashtu beson të ki dërguri Allahu, dhe në atë që ka ardhë nga i dërguri Allahu, ashtu si kur se dëshiron i dërguri ti. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë, përveç Allahut vetëm pa ortak, po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është robi dhe i dërguri ti, i cili e përsolli mesajin, e plotsoj amanetin, e këshëlloj umetin më këshil të qartë, e paralajmëroj atë nga përçarja në fe dhe i tërhoj që vërejtje nga bidatet dhe bidatqit, lëvdata shumë dhe shpëtimi i madhi Allahu qovë mbi të, mbi familjen dhe shokët e ti, fisnikët e begat, njerëzit me dijen më të thellë të umetit, këshilluasit më të mdhej të ti, më të fortit e këti umetit në kapjen pas sunetit dhe qortuasit më të mdhej nga çdo humbje dhe bidat e më pas. Robert Allahu, friksojeni Allahut të lartësuar dhe kapuni fort pas litarit të fort Allahut e mos u përçani në fe, pasi Allahu i lartësuar thot në librin e ti, Ja e juhëlladhina amenu të kullah haqqa të kati, wa la të mutun në illa wa antu muslimun, wa atasimu bi hablillahi gjemi'a wa la të farraku, wa dhkuru ni'mat Allahi alaikum, idh kuntum a'daan fa allafa bejna kulubikum, fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadakum minha kathalike jubejjinu Allahu lakum ajatihi la'allakum tahtedun o ju të cilët keni besuar friksojnë një Allahut me një frikë dëvërtet dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman kapuni fort që të gjithë për litarën e Allahut dhe mos u përçani përkujtoni mirësinë Allahut nda jush kur ju ishit armiq dhe ai bashkoi zemrat tuaja, kështu ju me mirësinë e tij u bët vëllezër, madje ju ishit në buzë të gërminës së zjarrit, e ai ju shpëtoi prej saj. Kështu ju asqaron Allahu juve argumentet e veta në mënyrë që ju të udhëzoheni. Robert Allahu, më të vërtetë, prej grupacioneve të humbëra, nga e vërteta, që ka devijuar nga suneti e që është zhytur në batën e bidateve, është xhamati tablik që ndryshe njihet si xhamati da'wa, xhamati davetit dhe xhamatul ahbab dhe xhamati i të dashurve. Dhe ky devijim i tyre
kanë ndodhur për shkak se ata kanë kundërshtuar udhëzimin e të dërguarit të Allah sallallahu alaihi wasallam. Dhe dihet se kush e kundërshton udhëzimin e tij, ai nuk është prej të udhëzuarve, sepse thirrja të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, madje thirrja të gjithë të dërguarve, është thirrja për tek veçimi i Allahut me adhurim dhe ndalimi nga adhurimi dikujt tjetër veç tij. Kurse xhamati tablik nuk thërrat për në tauhid dhe as paralajmëron nga shirku, përkundrazi, ata të qortojnë dhe të ndalojnë nga kjo gjë dhe i lën njerëzit në besytni dhe bidatet e tyre, i lën njerëzit të lidhur me varret dhe tyrbe. Atëherë çfarë mirësie ka tek një thirrje apo tek një xhamat që nuk thërrat për në tauhid dhe as paralajmëron nga shirku? Përkundrazi, pasuesit e tyre i urrejnë mësimet e tauhidit dhe kanë urrejtje për dietarët e tauhidit, të cilët paralajmërojnë ndaj këtij xhamati të lajthitur e të devijuar nga rruga e vërtetë. Vëllezër të nderuar, po ashtu xhamati tablik e ka kundërshtuar thirrjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe e pasuesve të tij të vërtetë dhe të sinqertë. Pasi thirrja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e pasuesve të tij është e bazuar mbi dijen shariatike. Për këtë arsye thot Allahu i lartësuar: Kul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Thuaj, kjo është rruga ime, thërras për tek Allahu me dije. Unë dhe ai që më pason mua, i patmeta është Allahu dhe unë nuk jam prej idhujtarëve. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dërkonte dietarët prej shokëve të tij, si që ishte Muadhi ibn Jabali radiallahu an, Abu Musa al-Ash'ari radiallahu an, e të ngjashëm me ta, thirrsa, i dërgonte thirrsa për tek Allahu në të gjithë horizontet. Kurse xhamati tablik nxjerri një ran të duke vizituar shtëpitë e njerëzve dhe duke shëtitur në përlagje fshatra, qytete dhe shtete të ndryshme me pretendimin e thirrjes për tek Allahu, ndërkohë që ata në të vërtetë përhapin bidate dhe ignorancë, besytni dhe devijime, gënjeshtra dhe histori të rreme. Po ashtu prej devijimeve të xhamatit tablik është shpikja e metodave në thirrjen për tek Allahu i lartësuar, metoda për cilat Allahu nuk ka zbritur ndonjë argument, sikurse është adhurimi i Allahut me daljen 3 ditë në çdo muaj për thirrur njerëzit tek Allahu, apo 40 ditë në çdo vit, apo 40 muaj në jetë. Mirë po, këtë gjë nuk e ka vepruar i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam, as shokët e tij dhe as ata që i pasuan shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me përpikmëri. Ndërsa sa i përket daljes së tyre, ata kanë disa mënyra që e kundërshtojnë librin e Allahut dhe sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Prej tyre është se ata e humbasin familjen e tyre, për shkak se ata kur dalin e lën familjen e tyre pa furnizim, me pretendimin se janë mbështetur Allahut, madje i shkëpusin kontaktet me ta dhe nuk interesohen për gjendjen e tyre gjatë kohës që ata janë larg tyre. Kjo me pretendimin e tyre se duhet të shkëputesh nga dynjaja dhe nga angazhimet e saj. Kurse i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut." Mjafton për njeriu si gjuna që të humbas, domethënë që të lër pas dore atë për cilin e ka obligim që të shpenzojë. Pra, që të i lej pas dore ata për cilat aje e ka për dëtyrë që t'i mbaj më ushqim, pirje dhe veshje. Ndërsa Allahu i lartësuar thot: Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa taqatta'u arhamakum. Thot: Valla pritet për jush që nëse ju e merrni në dorë pushtetin, të bëni shkatërrimin në tokë dhe të shkëpusni lidhjet tuaja farfisnore. Pra, lënia pas dore dhe shkëputja e lidhjeve me familjen duke mos u interesuar për ta është gjuna të cilin e ka ndaluar Allahu i lartësuar. Po ashtu prej devijimit të xhamatit tablik nga rruga e selefeve, pra nga rruga të parëve tan të mirë, është se selefët kanë thënë: Inna hadha al-ilm dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Me të vërtetë kjo dije është fe, andaj shikoni nga kush e merrni fen tuaj. Domethënë, mos e merrni dijen përveç se nga njerëzit e dijes dhe të sunetit. Mirë po, ne
Nëse shikojmë tek themeluesi i xhamatit tablik, tek prisat e xhamatit dhe tek të mëdhejt e tyre, do t'i gjejmë ata të përzier me bidatet shumëta dhe me bidatet mëdha. Madje do t'i gjejmë ata prej thirrsave të një numri të madh të bidateve të shëmtuara dhe të rënda, duke filluar me ekstremizmin që kanë ata për varet dhe me besimin që kanë në lidhje me euliat, pra me dietarët e tyre, dhe të tjera gjëra të mëdha. Mirë po, kjo gjë nuk është çudi, sepse ata janë pasues të tarikateve të sufive, të sufive të humbur, sikur se janë Nakshibendit, Gjishtit, Kadirit, Sahrawardit e tjerë, dhe çdo rrugë e tyre ka devijime aq të shumë të sa që nuk numrohen. Vallësi është puna me atë grupacion që i ka të gjitha këto devijime. Allahu na ruaj, robërt Allahut. Po ashtu prej rrezikut dhe devijimeve të xhamatit tablik, është ata i nxjerrin të ri nga disa gjunahe fshirore dhe nuk i mbrojnë ata me dije shëriatike dhe as me besimin e selefëve. Kështu, si pasoj ata i rëmbejnë xhamatet e terrorizmit dhe të tekfirit dhe i rekrutojnë ata duke i përdorë për interesat e tyre në veprime terroriste. Dhe prej gjërave që dëshmojnë një gjë të tillë, është se shumë prej atyre që e sulmuan me armë haremin në Mekë, pra xhamin Kabën në Mekë, para shumë vitesh, ishin prej xhamatit tablik. Pra ata për shkak të metodologjisë devijuar të tyre në thirrjen për tek Allahu, kanë arritur një grad ku janë bërë si stacion grumbullimi, prej të cilit bidaçit përzgjedhin individët që u përshtatën natyrën. Po ashtu prej devijimeve të xhamatit tablik, është ata miqësojnë dhe armiqësojnë për hir të xhamatit, dhe këtë gjë e kanë si në metodologjinë e tyre, ashtu edhe tek dietarët e tyre. Pikërisht kjo është ndarja në grupacionet të cilën e ka qortuar Allahu i lartësuar në librin e tij. Thot i lartësuari: "Wala takunu minal mushrikin, minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun." Dhe mos u bëni prej idhujtarëve, prej atyre të cilëve e përçan fenë e tyre dhe u ndan në grupe. Çdo grup ishte i kënaqur me atë mëdhëbin që kishte. Për këtë arsye, e gjën tabliksin, i cili pretendon se është në sunet dhe në tauhid dhe se nuk ka mangësi në besim, e shikon atë nxehet kur kritikohet xhamati i tij, apo kur përmenden devijimet e xhamatit të tij. Madje nxehet aq fort kur përmenden devijimet e prisave të xhamatit të tij, sikurse është Muhammed Ilyas, Yusuf ibn Muhammed Ilyas, In'am al-Hasan, Muhammed Zakaria al-Qandahlawi dhe të ngjashmit me ta. Madje e shikon tabliksin duke i urryer dietarët e sunetit, të cilët paralajmërojnë ndaj bidateve. Vallë, si mund të jetë pasues i sunetit ai që i urren dietarët e sunetit, të cilët paralajmërojnë ndaj bidateve, kurse nga ana tjetër miqson dhe ka dashuri për kokat e devijimit dhe të bidatit? A nuk ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Anta ma'a man ahbabt", ti je me atë që do? Po ashtu a nuk ka ardhur në hadith: "Awthaqa 'ura al-iman, al-hubbu fillah wal-bughdhu fillah"? Nyja më e fortë e besimit është dashuria për hir të Allahut dhe urrejtja për hir të Allahut. Po ashtu a nuk na kanë thënë selefët në përkufizimin e pasuesit të sunetit se ai është që idha dhukiratil bid'a lam yaghdab laha, kur përmendet bidati ai nuk xehet për të? Pra pasuesi i sunetit, kur përmendet bidati ai gëzohet, pra kur paralajmërohet ndaj bidatit ai gëzohet. Por se edukimi i sufistave dhe i grupacioneve të tjera të bidatit ka bërë që shumë prej njerëzve të devijojnë dhe të bie në bidatet të tyre. Andaj vlezër të ndëruar, më të vërtet, devijimet e xhamatit tablik janë të shumta, ajsa për të janë shkruar libra dhe broshura të shumta. Mirë po, ajo që përmendën, i mjafton muslimanit i cili është i kujdesshëm për mirëqenjen e fesë dhe besimit të tij, që të qëndrojë larg tyre dhe që të ruhet prej tyre. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu amma ba'd. Robert Allahu,
Friksojnë Allah të lartësuar dhe dijeni se dietarët tam na kanë këshilluar dhe na kanë paralajmëruar nga xhamati tablik, si dhe na kanë sqaruar neve se ata janë xhamat sufistash, të cilat thërrasin për në sufizëm, kurse nga ana tjetër i nxjerrin njerëzit nga suneti dhe i çojnë drejt bidateve. Po ashtu ata janë prej grupacioneve të shkatëruara dhe të devijuara për shkak të shirkut dhe besytnive të kota që kanë. Ndërsa prej dietarëve që kanë paralajmëruar nga xhamati tablik është Sheikh Nasiruddin al-Albani, Allah më shëroft, po ashtu është Sheikh Ibn Bazi, Allah më shëroft, i cili ka urdhëruar edhe që të grisën fetvat e tij të mëparshme që lavdronin këtë xhamat. Andaj ruhuni nga ata që i përhapin fetvat e tij të mëparshme, të cilat përmbajnë lavdërim apo fjalë të mira për këtë xhamat të devijuar. Po ashtu Sheikh Fozani edhe shumë dietarë të tjerë kanë paralajmëruar prej tyre. Andaj, bëni kujdes dhe ruani vetët tuaj dhe familje tuaja nga ky xhamat dhe mos u mashtroni nga pamja jashtme tyre si të devotshëm. I lutëm Allahut të lartësuar që të na bëjë pasues të vërtetë të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam dhe të na largojë nga çdo grupacion që dëshiron që t'i largojë muslimanët nga rruga e tij. Dhe së fundmi, mos harroni të luteni për pejgamberin ton, pasi Allahu i lartësuar thot në librin e tij: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu dhe malaikët e tij lavdrojnë pejgamberin, o ju të cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad, kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين